Ata mesh që i ke janë dhe besnik, pësa të qëndruan? A i ke i din? Po, jam pjesë e jam, ja. Jam pjesë edhe sot. Po, pse? Pse vendosën? Pse zonën t'jenë atë në anën e labit, kur të gjithë tjertë ishën me një familje këndër? Sepse nuk e mendojnë që gjithmonë duhet me shku pas turmes. Edhe duhet me shku edhe pas një personi që është... Turma mund tjetë turma, mund tjetë në rrugë të gabuar, nuk do më thonë që me ndjek. Po, nuk është gjithmonë e thonë që me shku pas turmes. Fatmirësisht që edhe në këtë shoqëri të ngushtë, kanë qëllu pikrisht ata cilët e njojnë edhe respektojnë Zotin shumë. Pra ndaj kjo e ka fluqizu edhe më shumë. Besuar një Zot që ka një diçka shumë e madhe, shumë e vlefshme, shumë pozitive. Pa tjetër që po. Pyetje thjesht për kreç e labi beson Zot, po? Pa tjetër që po, pa tjetër që po. E drejt gjithmonë personale kjo dhe pa cënuar pjesë. Labi i mbijetoj gjithë tyre stuhirave, i mbijetoj gjithë tyre fortunave dhe vazhdoj rukëtimin e ti drejt dijes në fakultet. Ku dhe qka të tje? Në fakultet. Në fakultet është konë interesante që dola me një djallë që kishë andra për më konë një gazetar shumë i mirë. Një gazetar, një djallë që i fletë në medium, që do me thonë nuk ka bariera dhe fletë ato që ndjenë për me thonë. Gazetaria më rriti si një djallë, më rriti edhe më bani fuqeshëm, e përmende edhe ti që the që ke pas shumë stuhi. Po, kom pas stuhi edhe në universitet apo në fakultet si që themi në gjithmonë. Ka pas momente, njerëz... Të ndohë që kjo historia dhe nëshme edhe në fakultet për zdajnë? Pak, sigurisht që pak është kanë kjo pjesë, pa dash me exageru edhe me thonë gjithë që që nuk është... Ta shumë më ndryshë pak, ma të rritur, ma të kuptushë... Po, në këtë rast unë rrash në pozicion edhe në momente edhe në njerë që ushtruun... Muj me thonë, ndoshta dhunë psikologjike, edhe që ishin pikresht ata të cilët ndoshta nuk po bani i tepër me thonë, po këto po e them qofë në misionin tem, po e them edhe të të sot, që më vjen shumë keq që si modele i kom po pikrisht ata që më kanë dhonë dhije, edhe ata që më kanë dhonë dhije, më kanë zhënyu dheri në momente më të vështira njëtë. Kështu që ka qenë një moment prap interesant edhe i hidhur edhe i mirë me njënë në anë, po padosht me egzageru këtë pjesë, janë konë pak ata cilët kanë ushtru, të rast janë konë pikrisht pedagogët të cilët kanë ushtru dhunë në kuptimin të bullizimit edhe nga smimit nga të tjerët, pa më bashkësirë që unë i kisha një model, me thonë të drejten. Unë disa për tyre i kom pa në përmes ekranët edhe gjithmonë kom jë mundu me vjevë për tyre, që një ditë unë e më kanë sigur ajo se si kë. Kjo laj hajnicë është e leju me drejtë dikon. Nuk kuptova diçka ose nuk kuptova diçka drejtë. E përmene dhunën psikologjike ose dhunën psikike. A do të thotë kjo që labi ka qeni i bullizuar dhe në masë i nga smurë dhe i dhunurë dhe fizikesht, i rahora, po i kesht trajtuar? Jo. Asë prej në zënëzë, asë prej në simënëzë? Jo, nuk ka ndodhë kjo kur. Tha që i e bullizuar dhe pëtyre në rastë të caktuara? Po, në universitet po. Përveç që jena shkalu, përveç që nuk je përkra dhe je bullizu ma dje. Po, pa tjetër, sigurisht, këtu ka ndodhë, ka posë rase ku jem nga smu edhe në klasë, ku jemi ka në salë, po mësë shumë t'i ka ndodhë në koridore. Në koridore edhe kjo më kam bo më një jo mirë dhe jo rase, onë thash kisha një model, edhe dhe isha me ndjek modelin e tyre edhe më ka një ditë sikur ajo se sikur për prandaj. Ata ishin ftyra publike edhe normalisht që onë i kisha po në ekran të në kohës, në emision të tyre, do me thonë, që i kam bërë gjatë jetës. Zhgënjën për staj ata? Të dëshpërvon? Shumë, po në gjatë jetës jam personi cili unë nuk më hakmerëm kur për diçka që më bëjnë të tjerët. Mënyra më e mirë, unë thjesht i fshi për jetës edhe nuk mjëra më ta. Hakmarja më mirë do të ishte falja?